Këshilli i lartë gjyqësor dhe Këshilli i lartë i prokurorisë po punojnë me 1/4 e anëtarëve me mandat të përfunduar, pavarësisht se janë dy institucione me rëndësi thelbësore në sistemin e drejtësisë. Ky ishte shqetësimi kryesor që deputeti i mazhorancës Fatmir Xhafaj ngriti gjatë raportimit vjetor të KLG-s në Komisionin e Ligjeve, duke drejtuar gishtin nga Kuvendi si përgjegjës për situatën problematike. Është një fakt që 1/4 e këtyre dy këshillave janë me mandat të përfunduar. Gjyqësisht fare serioze. Prej muajsh, antar të këshillit lart prokurorisë dhe antar të këshillit lart gjyqësor qëndrojnë në detyra tem afatit mandatit të tyre. Dhe kjo është një përgjegjësi e institucioneve që merren me procesin dhe sidomos e Kuvendit. Kritikave nuk i shpëtoi as kryetaria e Këshillit të Lartë Gjyqësor Naureda Llagami, të cilës Xhafaj kërkoi llogari për vendimarrjet e vonuara ose marrjen e masave për të eliminuar çështjet e prapambetura, ndërsa tha se cilësia e arsyetimeve nga gjyqësori vijon të mbetet e dobët. Shqetësuese mbetet vonesa për ngritjen e sistemit të integruar të menaxhimit të çështjeve. Tehet shqetësuese, se kjo lidhet me një lloj pafsie, me mungesë koordinimi midis jush dhe institucioneve, dhe mbetet dhe ka qenë një prioritet në rekomandimet e Kuvendit dhe të Bashkimit Evropian. Por unë ne mund flasim për vendime të arsyetuara me shumë vonesë, deri në 1 vit vonesë nga gjyqtarët, që jo gjithmonë lidhen me backlogun. 30 vjet sistem dhe në raportet e Bashkimit Evropian, në të paktën 15 vjetët e fundit, një kritik nuk është hequr asnjëherë. Cilësia e shkrimit të gjyqtarëve. Arsyetimi gjyqtar. Vet Llagami në përgjigje tha se institucioni ka punuar maksimalisht, por nuk ka gjetur mbështetje efektive nga ana e pushtetit qendror dhe atij lokal. Pavarësisht se jemi të shkëputur dhe të depolitizuar, tregon që të pjesa e reformave dhe të pjesave e strategjive që KLG-ja ndërmerr, po nuk pati bashkëpunim me Kuvendin dhe po nuk pati bashkëpunim me qeverinë në aspektin financiar, KLG-ja nuk mund të bëjë dot gjë, zoti Xhafa. Ndërkohë që nevojat për trualle dhe për godine i kemi thënë që në vitin 2019, si në raportin vjetor, ashtu edhe në raportin e pjesës financiare. Llagami nuk pranoi as akuzat e opozitës për dështimin e hartës së re gjyqësore. Harta gjyqësore është e dështuar sepse nuk ka patur asnjë lloj strategjie nga ju kur e propozuat, thjesht në dijenin time ekzekutuat një propozim politik. Mbrojtët propozimin e Ministrisë Drejtësisë, u kthyet këtu në institucion totalisht në dispozicion të ekzekutivit një vit përpara dhe sot jemi në rezultatin më dëshpërues. Në këtë grup ne kemi identifikuar kush janë edhe gjukatat në nevojë. Dhe në kundërshtim ato që ju thoni që harta është e pasukseshme, në fakt në rezulton që gjukata në nevojë janë vetëm 4 gjukata. Gjukatat e tjera që ne i kishim para 2 vjetësh komplet në nevojë, për shkak se ishin gjukata që ne nuk mund t'i adresonim dot në mënyrën e dur, tashmë ne nuk i kemi në nevojë. Kryetaria e Këshillit të Lartë Gjyqësor kërkon mbështetjen e qeverisë për të dalë nga ngërçi stoku të madh të dosjeve që presin radhën për t'u gjykuar. Sipas saj, sistemi gjyqësor ka nevojë për burime njerëzore dhe para, megjithatë deputetët kanë argumentuar se integriteti i institucionit nuk lidhet vetëm me paratë.